Jena në pjesë tjetër të emisionit sonte, e kam kështu një farë bombe, këto kena me shpërthy, kismet zotit. Gres, Gashi, Gres, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, Shpëtim. Kërkush s'ma ka bo këtë hyrje. Po ja, ti je kështu, po veç siguresin me hjek, ti je gash me jetë, do më thonë, veç për thënë për jetë. Gjithë. Gjithë. Gresa Përdrysh është aktore profesioniste, për momentin është në teatrin e Ferizajt, punon, Gresa, po tha mirë. Po, në teatrin Adriana, Po, po. për ndryshe, kur je aktor, mund është me konë edhe në Ferizaj, edhe në Prishtinë, edhe në Hollywood, Gjithka. edhe ku do që ka nevojë aktori që aty është. Po jeton në Ferizaj, Po, i ke nejt besnike Ferizajt, qytetit, po. qytetit tënd të lindjes. Ke jetu pak në Prishtinë, po pak, do të thonë s'të pëlqej, a? Valla, kom jetu një 5 vjetë në Prishtinë. Po. Kom pas banesën këtu, po dikur ja nisi mu bo bajat. Bajat bëhet shpejt. Kaosi nuk më pëlqej ke E vërtet. heq. Unë vetë jam kaotike kështu Pa, edhe polet e njëjtët magnetit, Ja, nuk bashkohen. nuk bëj ke kurqysh. Nuk bashkohen. Edhe mandej u punsova në Ferizaj si aktore rezidente edhe u ktheva në Ferizaj, e kom shtëpinë tem, prindët e mi, vëllazërit e mi. A jetohet mirë tu kon aktore? Nëse punon fort, jetohet. A nëse rrin, edhe pret me të ardhë diçka, dhe tani masane janë nisi thu, ja se pi artit s'ka kur gjo. Janë do aktor gresi veç zi shohin. Po, veç Sa zi. nuk i pëlqen? E mo? A, ata s'bojnë kur gjo, rrin, që aty. Hiq rrin. Qumër puno? Qumër puno, po ti a din sa punën e ki. Vërtet. Gjithë ka mund është me punu, bre. Vërtet. Që tash ki hapësirë çka dush. U kriju Ama mundësi e ti- mirë. A? U kriju mundësi e mirë në O kriju Kosovë. shumë mundësi e mirë, ama ti Për rre, aktor. pret që po tirë dikush me të sëkot të dera me thonë ajde apo vjen me Kësi punu. me një dritë. kësi. Jo, Loq, jo, Hamletin, jo, jo, ashtu mora kërkosh. çfarë Hamletin, Ja, që ja. i punës. Ja. Do më thonë, jetohet mirë tu kon aktor, po me punu fort. Po do të me punu fort edhe mi dhonë zor vetë. Edhe pse aktorët nuk kanë shumë shpenzime, nuk bojnë shpenzime, shumë jetojnë qashtu pak si Po, bre, bohem, pak Po si... një hamburger e marrin bre, që aty, borek një të Coca-Cola. gatë, një borek të gatë, shkojnë të e hanë ka pak a pak, në rasa teatrit knaqen, po aktori mirë është virtyt i lartë me konë, është aset edhe për venin, edhe për qytetin Ferizaj, edhe për Prishtinën, edhe për kundo që je, kur je aktori mirë, Po, je fiks. neri venit. Fiks. Po edhe mund është më konë aktori mirë, po nëse nuk punon, po dalë me vetë e puna, atëherë 10% është talenti, 90% është puna. Mercedesin vleje Definitivisht. 3, si s'punon 2 vjet ai prishet. Ja, prishet. Lemo aktorin. Lemo aktorin. Lemo aktorin. Shumë mirë. A më mirë komedin, a dramën, a filmin, ku e gjon veten me Gres? Valla, me thonë drejtën, që tash së fundmi e kena bo një komedi edhe definitivisht ma shumë pe gjoj veten në komedi. Te komedia? Te komedia pe gjoj veten ma shumë edhe... Arti i shtatë që i thonë ju. Po, edhe po më pëlqen ma shumë kështu. Komedia është e mirë, ta Shumë. E ron boll, Ma rona. po të merr energji shumë, ama shumë e mirë. Kur penim publikun ma ndej të reagu, ajo ndjenja ma e mirë në botë. E vërtet. A është ma mirë me lujt në teatr, a me lujt në film, në serial? Ma herët e kom dashur serialin shumë. Po. Se më ka ra me punu edhe në Samir edhe në çka i betu folën. Po. Po që tash ti jam lidh ma shumë me teatrin. A tash Publiku afër. tash po më pëlqen ma shumë teatri edhe Reagimet afër. mendzi po pres me punu ndaj projekt tjetër prapë në teatr se shumë po më pëlqen. Po teatr është ma mirë se ki gjithmonë që aty e ki Komunikimin, reaksionin me njëherë real, a e ki po. bo mirë, a e ki bo keq. Qashtu, Bravo. fiks. I konë edhe në Big Brother, do më thonë e bonë edhe Po. rrëmu i Bigun. Ku pe gjon me qi këtë energji, por zotin ku pe gjon këtë energji. Vallaj. Tha isha viç ku ta nxjerr një sakic, ma kon çaty edhe të prej ndaj sen mbrana. Grace. Jo, vallaj, unë vetë jam si tip energjike prej fëmijë jam kanë kështu. Aha. Edhe në Big mo tani më hypi edhe një farë. A po të vike vet, a? Ku? Të qa do këshin po njerëzit bubreca. Bubreca po të do Po, po, këshin, të dosh a me din? hangën gry. Edhe po të do ke vetja që ku me ditë që e të bo, do me thonë. Lakra të dalë. Lakra të qitë. Edhe kur po munojshin tani me të ul, tani ma edhe ma zi, ajo. Po ta nxerr ke luanin Shumë ke që pas thonë. energji, do më thonë, një energji qasë të madhe ke pas të qa kapidel kjo. Gjithë kjo, si më konë 200 metra e madhe. Ba, më nga dhe Ani fllon për mi do. Kapidel, jo ashtu jo, ti je shumë okej, po E di. kapidel ton kjo energji kështu këti njeri. Vallaj, nuk e di. Kam A je energji. qashtu edhe jashtë, a Po, jo? po, edhe një të përditshme kam energji të jashtëzakonshme, kështu kanë njerë qona në shtëpi veç me livrit, me bo diçka, se s'moj me nejt. Që thojnë këta ty bisti këfa. Do thonë, edhe në shtëpi je qashtu me qatë energjia, Edhe në shtëpi me qatë energji. edhe në punë. Po, edhe në punë, po, në punë ma. Në 10 mëngjesi, 11 mi pas prova, do veç e qeli deri, mirë mëngjesi! Qanu! Qanu! Interesant, do më thonë, me femër me shumë energji, është kogja interesant. Lumi burri që ka me të pas. Do më thonë, ton kjo energji, burri nuk nijet maj. Ja, ja. Nuk nijet, nuk, e E ki neutralizu mo për jetë, ai mo nuk mund as me reagu. Nuk shi. Ja, nuk vrehet mo. Do të thonë, është interesant. Jo, është interesant edhe krejt më pysin a din kështu për energji, po nuk e di, vetë më buron, unë e tash e përfundova shfaqjen, edhe e po tani ditë pushim. A beson, nuk më isha me nejt. A e hongë regjizorin? Mo. Pas Për pak. Kur u kry. Ku e Për hongë? pak, nuk më isha me nejt, një ditë pushim nuk më isha me nejt. I thash babit, më ka kap depresioni. Qysh më tha depresioni për një ditë, tha në shtëpi që po rren. S'moj, kam qef non stop me nga lëvizje, me punu, me punu, Mos me ki punu. të bone me gres? Mos ki që me shku Me shku të naj hojsh. Ku punon. Të kena përcjell, të kena pa kështu në big për i me, po pse duhet me u bo gjithë që, pse ndodh gjithë që ja zhurë, po më intereson Grace. Mrena, atë. Mrena. Po formati është i tillë, loja është e tillë, ty të shtin automatikisht edhe nëse nuk don me lujt, vet formati, vet ngjarjet aty mrena që ndodhin, kanë me të shti ty. Shtin, po thua, Po, të kap të shtin. ngjarje me vetë, rëmben. Të kap me vete. Edhe nuk është që thojnë se ti tash ki me bë qëto dhe ki me dalë qëto. Ajo s'është regjia aty, apo kupton? Okej. Ti vetë ngjarjet që ndodhin, a din, dikush ta merr bukën, dikush a veden ti përplas senat, dikush ti prek teshat, si në shtëpi bre? Motra me ti prek teshat, a vllai, ja nisë qartësh. Edhe aty është edhe 10 fish ma shumë, Qysh se kish mujt je me kon izolume. jeta në qoftë si shkon çdo shtëpi që ashtu. Ai, Ku skandal, au, kaos. Një zhurmë me kaos. madhën që të jep një. Unë për që ato që jem kanë zhurmuse edhe jashtë bigut, se kom pas problem rena në big, as për zhurma, as për me flejt. Do të thonë s'ta ka Jo, një, jo, a? jo, heq edhe kur jem dalë pi bigut, unë e heq pik problemi s'kom pas. Do të thonë, unë e mas 2 dite e kom fillu me punu, me një herë. S'të ka ndiku kur Jo, gjaja heq, izolimi zero, që e zero, kon. zero, Sa pa të zero. najt, Grace? 3 muj, një javë para finalës pa ta dalë. 3 muj najt e mrena. 3 muj kom najt. A ishe vështirë? Shumë e A vështirë. s'm ki o po, thuja? Po, a s'm ki po. A s'm ki po. Fillimi o kanë shumë i vështirë. Java e parë, muji i parë o kanë jashtëzakonisht i vështirë, thësha çka jam të bo qëto. Po, A dy vjen, qysh, mu pse la, erdha? mu la desh gati aty para një dynjaje. Para një dynjaje. Po, hajde shkoni Pse në plazh, erdha? po pak më i Jo, koncentrum. Jo, atë në ajo kënina, thësha, pse, çka lypa unë me ardhë qëto? Po jo, tani po mësojshe. Po bëhesh Mo, njëjt. Jo, njëjt po I mund. bëjshe. Ja, I heq. mund bosh. A i kira pishman që ke hy? Asnjëherë Jo. prapë e kisha provu. Prapë kishe hy, Prapë a? kisha hy. Lëm ja ti për veti. Ja, asnjëherë s'më bëhet, as si bi pishman. Është eksperienca më e mirë që e kom përjetu najherë. Edhe apet e kisha provu A si ki pas eksperiencë. feedback për kësaj pune? Po, jo qysh e menojnë njerëzit, edhe jo qysh është propaganda që bëhet, po kom pas. Ke Kom pas? Po, bashkëpunime, emisionin e bona, a din shfaqje, seriale, qysh. A ka njerëz fake që janë mbrana që ty? Ose a ka ndonjë origjinal kështu real Qyre, që është? ti më është mu kanë fake, ka më me nejt 3 mujt, ka më Del, të bre, dalë qaja, po, bre, del. ka më të dalë qaja. Vërtet. Kështu që, po, ka edhe asi që janë fake, ka edhe asi që janë kanë krejt ndryshe mrena, tani kur jena dalë jashtë janë kanë krejt ndryshe. Këtë ndryshe. Krejt ndryshe. Po unë jam kanë qajo e njëjta, qysh jam kanë mrena, unë edhe kur jam dalë jashtë, mu s'm kanë ndiku fama absolutisht. Kur gjo? Hiq. A din qysh thojnë, ja se unë s'hiqa, që tash qëtu me pi kafe. Ja, A hi, din hi, asi, hi, ja, hi. hi, valloj, Po, knajna që talle, aty ku thoj. kum hi e apet, ja, se kam Hi, gajle. sa katoj, thoj bile. Interesant, ti bëli edhe pa të puth, mrena. A pa të puth? Çfarë je, O, nëse s'gaboj. A ka ndodhur për një me? Po të se beshe ko mojt men. Po. E, Bile a qa e puthje, unë ndova, ro. A ke puthje Unë ndova kur dola, unë ndova, A ke puthje artistike, a ke kështu me Ja, ndjenje? jo, më re vesh hajt ke për me. Artistike kështu, si në teatr. Si në teatr. Unë se kam problem, teatr, jo, më, Po, po, mos çka- të sa katoj të të puth Jo, teatr, më re, veç po, jam në skenë, as ndjej, as kur gjos të bëj hesap, bile. Si me puth derën, do më thonë, njësoj është. Sa interesant, a? Qysh je të e bo tash jetën, kallzëm? Tepër mirë. A je të u knaq? Po, zotin. Pasha zotin shumë mirë. Sidomos kohëve të fundit e kina pas një sukses shumë të madh me shfaqjen që e bënëm së fundi edhe për një me shumë, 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 shumë mirë. Jetu, Po më trajton jeta shumë mirë. jetu e lumtur. Jam të jetu e lumtur. Bravo, që bë qika që tregon drejt, do më thonë, na shqiptarët, me në ranë frekuenca me pak knaqemi na. Po de? Mos me në ranë frekuenca, këtë dy janë me O pasur heq, kur gjo si doket, heq, kur Që që gjo. ban jetën kallzëm, çka ban një ditë normale tonën? Qona në mëngjes. Herët? Herët qona. Në del gjumi vet. Po, se alarm. vezvese. Po. Nuk len energjia. 7:30 që jam qut. Si knusi. Edhe qona ato procedurat normal të mëngjesit. Mëngjes. E kena pa mbik ato. Po, e keni pa në bik, dalje pi kafen. Nëse ka djell, është pranvera, dal në djell, nëse jo, e kena një lokal aty, Te mixhallarët e mi që Shumë pi mirë. shumë Cili afër. është lokali? A? Cili është? Perla. Perla, ti po na pak marketing Perlës. Po, Perla, e, qona e pi kafën te Perla aty. Edhe e kena një tavolinë të rrumbullakt, ku këtë mbledhmi, Që aty? këtë familja gasht, krejt mbledhen që E aty. s'jam kum pa morë për gojë. E s'jam kam pa. Edhe, po, edhe qa, një 2 orësh një që aty e kaloj, do me thonë. 10, do më thonë, Po. 8 deri në 10 që aty. 8 deri në 10 që aty, edhe mandej vazhdoj me punë, çka Vazhdon do që punë. ka me bo, jo në teatr, që tash më ka ra veç në teatr, do me thonë, u që isha pisha kafe edhe direkt në teatr. E kam një ndjen Gresi ti nuk je kësi qike që ta linë për grem, që ta linë për Jo, shi, heq, për heq, asi. në pijama më Për gre- Po dhe? pi kafe. O, desh, thoj! Po desh, thoj, dal, desh. Në pijama dal pi kafe, hiq se kam problem, nuk. E kam një ndjen që ashtu që je Jam kështu pa komplekse, Hi si po. komplekse? Jo, heq. Bile me mamin, do me thonë problemin më të madh e kena se mami është shumë bezvese. Edhe ajo nuk del deri në market pa u ly. Une, një punë nuk e kam gojle heq, do me Po thonë e ngre syzat. qepën zhak, do më thonë kështu. Bash Për mas. ashtu, të ngre qepën zhak, shkoj pi kafe, blejna i sen, kthejna se kam problem. Do më thonë nuk je kësi qike që ja del bezvese, jo Jo, në pa grimin, jo në pa toka, jo në pa Jo, kështu, pa u vesh, pa u Bile kon, për kontrazi pa u mu kon. ato femra më shkojnë shumë nerva dhe nuk muj me bo heq. Po, a? Heq nuk muj me bo. A di heq. kësi me thoj Ma gjata, mirë me për kësi- shembull kur të shkoj dikon me festival, me bo me ditë që kolegja ose shoqja ose diçka është ashtu, ma mirë e marrë një dhomë vetë, që mos, a din, jo se mu thy shtikla, jo, Po, e a, thoni, që ky jo, Karmini, ku, a do të pak ma i zbet, a ma i qelt, ja. Hajde vlla, bënu gati, del knaqo. Ju, lo hec. Po, dhe Po hec. sa po është gati ti me dalë për jashtë? 10 minuta. Femën je? 10 minuta, unë do më thonë, nuk ka shansa ma shumë se 10 minuta më bo gati. Edhe unë zakonisht jam ajo që i pres krejt. Ja, do më ta boj test me qyre femën. Se do më thonë nuk ka femën që del. Pasha zotin, 10 minuta, mu nuk më vyn ma shumë, nëse normal nuk kam e bo tush për mi tërë flok. Për mi tërë flok 20 minuta, 30 maksimume. E çka i thon këtu me femën që 3 orë zgat çaj farë procedura? Nuk e di, mu e më kap mëngjesit, siklet, a? mu më Tan. kap, ja, mu më kap siklet, s'ka shansa. A mu po të tham, apet se apet problemin e kam me mamin, ma po pa jebe normal, po pse po del pa ly, po vesho, po kape, shko blej sene, jo, Që që shumë të folën, momit tonë dhe babit edhe krejt familjes tonë, po del në fëmijë ta prish kështu, domethënë, mos u ba merak, pajto me këtë sen se pa dalë një fëmijë, me ta prish pak qepin, me deviju me pak, deviju me pak. deviju pak. Amo kjo është devijim i mirë se kjo është chill. Chill, Kështu ka chill, jetën- ja, mëre. Edhe kam ndjen si të bish me flajt flanti. Do më thonë s'ki, nuk ta Minja, një për kur gjatë, jo, uj. minja, veç që to kohët e fundit që kom pas shfaqje, kom pas shumë Po, pak stres stres. për një me. Po, Shumë normalisht. kom pas se, e kom pas edhe producente, Po. edhe aktore, edhe 100.000 sene për mi kry, besom që s'më zeke gjumë me Normalisht. heq, a din kisha shumë stres. Po. Po edhe ajo kaloj. Po kalon tash, tash Po, i jep kalon. një repriza, premiera Po, ka shku. premiera ka shku, e kemi Repriza pas janë në atleta. Turqi, mandej e patëm këtu në Ferizaj, kështu Bravo. që Më ke ftu, s'ku mujt marrë se kom pas xhirim, po nëse keni në reprizë prap me knaqësi, ku marr stafën edhe marr bashkë me pas Hajde se ja vlen se është për një me shumë e lezetshme dhe e knaqë të kesh. Marr me kesh oj Gres, Po, vallai. Ta zgot, ai njeri që kesh. Ej, bash. Okej. Çfarë ëndra shki për jetë kallzom? A ki ndonjë ëndër mas bari? Kam ëndra, po a din gjysën një i kom realizu. I ke kry? Gjysën i kom kry. Shpejt më qik Kështu, gjysën. po, Po, e, gjysë a shpejt. din ti, unë kur jam qu me ëndra, uhu. Moti. Shumë moti. Okej. Edhe, po normal, ka, gjithmonë nuk mjaftona unë, a din nuk Normalisht. mjaftona me pak. Sa herë që të bëj diçka më duket që s'kom bo kur gjo, edhe non stop jam për me bo ma shumë. Kam qef shumë me mu donë mundësia me dal në për seriale turke me lujt, to serialet e famshme që janë, që kjo është një ëndër që ende nuk mu ka plotësu, qëto kam qef me realizu, për ndryshe tjerat, besoj që janë shumë të realizueshme. Që kjo është pak A ma e din vështira. turqisht? Po, Din, a? Po. Ku e ke mësu, Gres? Prej serialeve. A je shumë e, kështu, e apasionuar pas Jo, e apasionume nuk jam, po më pëlqejnë I mi këshyr, kqyr. edhe muzikat, këngë, turqisht shumë më pëlqejnë. Edhe pse Edhe bile edhe regjisorin që e ku marrë ka qenë turk, Turk. edhe kemi bërë shfaqjen në shpirtra, ajo tekst shkruesi ka qenë turk, edhe kështu që kemi shku edhe në Turqi e kemi dhënë, po Premiere. serialet janë pak më ndryshe. Edhe pse industria në Turqi ka shku shumë larg. Shumë, shumë. Edhe është shumë vështirë është një me u Hollywood në kap. Ballkan, është një Po, e Hollywood. vërtet, e Prodhimet vërtet, janë kush do le të thot, fantastike, po, e janë vërtet, Të frikshme, janë investimet janë shumë mëdha, mandej edhe po paguaj shumë shtrenjtë. Edhe, uf, A? shumë shtrajt paguan. 90 milion. Do më thonë, qaq shumë po paguajshin serialet turke, sa Po. është për te kësaj 90 milion euro është një epizod. 90 milion euro një epizod. 90, më fal, 90.000. 90.000? 90.000. Edhe pse ata i kanë 2 orë kështu një epizod. 90.000 një epizod. Po. Para mendoj që ata i kanë 100 epizoda. Po, tash llogarit. Shumë po bika me. 90.000. Do të thonë ty me tri pjesë kthehesh jeton për zaj s'po kurrë. Po një tri epizoda veç ku mi lujt, edhe pse do të më kanë, se normal aktorët e mëdhaj atje që janë, ata e kanë rrogën kështu. Do të thonë që kjo është ëndra jote me depërtu në tregun turk të serialeve. Po. Inshallah më Zot plotësohet kjo ëndër edhe të shohim. Se s'jam unë asi Hollywoodin e si nice. Që të mangat, vëlla, që të mangat, që të Bosfori kthehesh apet shpejt. Po kthehesh majta. Zaj, apet edhe kënaqesh. Po se ka kësi që shojnë ëndrra në Hollywood, a përfundojnë një pjanë që do. Ma mirë ti ki ma... Po unë jam pak ma me prek për toke. Ma ta vëta ëndrra. Qashtu. Nuk e vendos hala me jetu në Prishtinë kur mo, përveç kur ke shku. Jo, dhe se besoj që vendosi me jetu në Me jetu në Prishtinë. Po. Perfekt. Tregona diçka për jetën tonë. Ku je, që thojmë ta shqiptarët, ku je me qatra? A, po. A je me naj lidhje, a je me naj zgjidhje, a je dashurume, as je dashurume? Jo, as e dashurume, as në lidhje, as kur gjo, as jo. Çfarë moshkuj pëlqejnë Gresë, kam qef me ditë shijen tonë të moshkujve. Gjyrë s'po di. Po të më thëtë farë, sa po di na i? Vallaj, veç mu ka njeri. Po, profesioni për shembull? Nuk ka rëndësi. A pa mu ko aktor? E ba të lodhë. Nashta veç aktor jo. Drama, drama, drama. Ja, nashta veç aktor jo. Regjizor? Të lodhë. As regjizor jo. Ja. Skenarist? E skenarist po, si shkru najtë për mu. Po, mjeshtër i dritau? Atë i kësi? Jo, mjeshtër i drita pa im Lodhë. Hija, drita, gnena, zban. Jo. Okej. Skenarist po bëjka? Paj. Çfarë kriterje shkip që do të më kom burrët për shembull? Cilat janë ato kriteret bazë? Kriteret bazë, thash edhe një herë. Më kom moshkull, pas pari. Më kom, po. Numër një. Fix. Në dy më ka njeri. Po. A din se tash ka hup njerëzit Që thojmë na insan, a din këtë fjalën që e morëm për toshëve. Insan, me mi respektu familjen teme. Edhe me më respektu mu, mandej dashuria vjen. Vjen. Respekti është mbi gjitha. A mas pari respekti, mandej dashnia? Po, mas pari është respekti, se nëse nuk din me të respektu ty edhe familjen tonë, atër... As me dash nuk din. Po, as me dash nuk din. A ka djem që din të na me respektu? A menon që ka hala kësi djem? Mendoj që ka, po janë të rrallë. Pak, a? Pak kanë met. Specie në zhdukje? Specie në zhdukje, se shumë janë bo dhe princesha më rëshputim. Moshkujt? Që bagardh? Jem bo dhe princesha, po, po, drama. Po presin mi lute, po. Që tash ama krizë është për me gjithë burrin, a burrat me gjithë gratë? Jo, tash është ma krizë me gjithë burrin, se... E pse, a s'ka aq kualli? Jo mëraj, po ka. Sa dush? Po presin mi lut, a den, po bon princesha. Një herë i thu jo, për zyti thot mo koraj, një. Keni qef ka pak ajo mi lut, pak si shumë ka një herë, dhe po thë pak kështu pemën. Po jo, valla, jo shumë. Po, dy herë me thuj, po dy herë thuj bile. Unë s'kam qef me m'lut, he, gjas. Po dy herë thuj bile dreqi hongë se s'bohet kiameti. Mu më shkon nerva bile me m'lut, a, po ma bash heq. Ja, e kam një ndjenë që ti me të tek edhe kul ma qetë. Do të thonë hyp e qet kul me një qasi energjie e ki. Valla qasi energjie e ki. Mjeshtër më dokësh, atë një kap, ca ka, ca tjetë gjunë. Po, 100 herë më ka ra gomën e kerrit me ndru se... Po, me qumë të përpjetë. Po, më rake shumë shpesh me udhëtu vetë, në për Shqipnia, në për asi. E më ka ndoha, më ka prish kerri, o desht me qela ato, e, mi qitë vaje, mi qitë uje, këtë senet vetë i kumë ba. Po, i ban, i ban ti. I ban, i ban. Do më thonë, për momentin ka krizë për moshkuj në Kosovë. Ka. Ku për neve? Moshkuj shqiptarë këtu njëherë jënë konë të apasionu mas femna kanë shku 6 muaj, 6 vjet e kanë njek një femën, disa ka thonë... E, moj, që kusht njek, që ta është 6 vjet, mërë? Po, çfarë? Çfarë? Mërë, 6 mesazh as ti që mo? Jo, e që... Jo, mërë. As dyti nuk ta qënë të kallzova, një mesazh ta qënë, dyti të ta... Çka i thu kësaj punë në Gresë, pse rëmë din këtë pikë? Oh, për besë, këtu nuk kam koment, do më thonë, nuk e di për çka kena ardhe në qëtë pikë, po... Po nuk është mirë. Po mirë të istoheq. Mirë s'është. Marum, të je hajt. Mirë s'është. Lidhje si e, dhe më thonë, alo je single. Jo. Që i ka po thet kush është interesum i pot kriteret, më konë djali mirë, dy mesazha I respektueshëm. Dy mesazha për bili. Tash as batarisë kanë, as batarisë kanë. Ja, heq, farte. Para me no. Jo më ka dalë oferta, jo ani, jo. Për të S'po kam internet, jo. Zot i madh. Zot i madh. Kush e fiton bigun në Shqipëri sipas teje? Shëndriti, shoku jem. Po thu, a e fiton, a? Unë besoj, unë mendoj edhe kam qef aj me fitu shumë. Është djalë shumë i mirë. Edhe unë mendoj që si njerëz do të me fitu Bigun. Njerëz i kulturum, një person që din me fol, din me fol me mas, e din kur është ball, që si njerëz mendoj që do të me fitu Bigun. Kështu që unë shumë kam qef me fitu Shëndriti. Inshallah fiton, edhe pse ka konkurrencë të madhe të E di që ka konkurrencë të madhe, po e po, e i qiti dy, i qiti. Po. E disën edhe Juelën e qiti, kështu që Juela ka qenë pi fillimit. E vërtet, ama edhe kjo çika është goxha e fortë edhe besoj që ka më shku. Selin, po, edhe Selin është shumë e fortë. Po, cili fiton prej tyne dyve, besoj që është Okej, okay, është, po. Të një grupi, Cili do që të fiton prej këtyne dyve është okej. Grupi, kështu, Unë dëshira jam është me fitu Shëndriti, po besoj që ka me fitu Selin. Po thu ka me fitu, a? Po. Se qashtu audienca e ka kriju. Edhe audienca, edhe prej fillimit ka bo loj, edhe ka qenë shumë e mirë. E në Kosovë këtu të fundit, a ke pa të fundit? Po. I meritum? I meritum pa pik dyshimi, po. Po, a? Po. Okej. Ma në fund ma, një fitus me merit. A ndodhi çka që na nuk e dina bre, mrena? Grace? Publiku nuk e din. Sene që nuk e dini, se aty s'mujnë mi ditë krejt edhe, po. Edhe familja jem që më ka këqyrë 24-7, do sene s'i kanë ditë kur ju kom kallëzu, s'e kanë besu, a din? Okej. Po jo qysh me flitet, a din që. Jo qysh flitet. A pe din, jo të mësojnë, jo, po, jo, a pe din, jo. Hinë me armë natën, jo, s'ka jo, nuk jo, ekzistojnë. Zotin a Nuk ekzistojnë. Ja, nuk ekzistojnë. Unë mendoj që secili që jeni aty jashtë. Edhe kjo që ka pas telefona, kjo është rrenë e kullume, si aja, rrenë është kjo, s'ka. Unë jam kon vetë e kom provu, s'ka shansa me pas telefona. Shansë s'ka. Teorike, ti as çka ndodh jashtë ti s'ki shansa me ditë. Hiç s'ki shansë me ditë kurgjo. Okej. Unë për veti bash hiç absolut s'kom ditë kurgjo. Izolim total. Izolim total. A je çikë ndishme, se këta që kanë energji shumë, kanë njerë di më kolodh ndishëm, a ka na, na hera dyna e kohë për vete, me trajtu veten kështu, po, a je emocionale, a kthehesh? Shumë moti s'kom kajt. A po do me kajt? Jo, jo, nuk ka nevojë. Jo, faleminderit. Okej, do më thonë nuk e kajt moti, shyqyr mas pari. Jo, moti s'kom kajt edhe jam kanë është shumë mirë emocionalisht, normal, secili i kemi ato pikat e dobta që... Edhe artiste edhe normal, që nihemi keq, që, po, emocionomi, po, jam e ndishme, jam si tip shumë e ndishme, sidomos kur ni gjana jo të mira, mhm. Jam shumë e ndishme, po mundona me majtë në vete, a din, kështu edhe me buzëqeshje, me energji, me kështu i tejkaloj. Grace, a i rrej në emër në konë, fizikisht? Po. I rrej, a? E kam një po. kështu. E kam Ama jo, ki box të heket në qanë, dyqysh. Kur jam konë. Jam konë, po, jam konë shumë e vogël. Ah, okay. Po, jam konë shumë e vogël, nashta në klasë të 5, 6, kështu. Po, po, e vogël jam konë edhe Mhm. Për flakë, pak, kështu. Pak. Po. Të mund tash pe që i rrit, mund nuk, Jo, nuk je kështu. Jo. Nuk je. A shëtit shumë? Grace? Po, më pëlqen shumë me shëtit. Ku po shko ma shumë ti? Gjithka, valla. Po, a? Gjithka më pëlqen shumë me Në shëtit. Dubai e kësi si konë? Jo, në Dubai Jo, s'jam konë kurrë. Po shumë se po kesh, më. O, Dreq. dreq. Jo, në Dubai s'jam konë kurrë. Ki jo. qef me shku? Po, Hajde, mirë. kom qef me provu me këqyr. Po pse mos me provu? E Dubai për shtash me provu. Po, po tash lufta, se besoj që Po mujna shkojnë dorë raketa, po inshallah Po. janë nuk janë Bile edhe kur isha tash në aeroport, cancel, cancel, krejt udhëtimet e për Dubai. Ndalu fluturimet. Ku po shkon zakonisht më shumë? Po tash së fundi jemi kanë me një vend shumë interesant. Ka qenë një pjesë e Turqisë, Detin e Zi. Okej. Edhe një vend që u thirrke Samsun. Samsung? Samsun. A Samsung? Samsun, po. Okej. Edhe ke një vend shumë jashtëzakonisht i bukur. I bukur. Ke e pat detin shumë afër, pat lokale shumë të mira me muzikë, ke një vend i vogël kështu, po Interesant. shumë i lezetshëm, shumë interesant. Okej. E tyra vende po më pëlqejnë shumë Gjermani, Zvicër, këto ma. Grace, a Që harxhon ka para shumë? Stambollin pëlqen shumë. A harxhon para shumë? Harxhoj, Po. po harxhoj të udhëtu, edhe të i shiju do sene, po nuk harxhoj në tesha, në çanta. Hiç kësi, Jo, Stalina? jo, hiç. Një çantë e ki, sigurisht. Jo, një çantë e kam Po, që po, aty në Zara. po, kanë shkoj e kapi, se zhagë e ngrej. E ngrej. Një çantë në Zara, po, që e kom ble, amo jo. Kështu jo, nuk jam e dhënë mas firmave, mas, Po. a din, Këpucat mi pas të mira, Mos më të vra. Syzat mos me masi dielli Dielli. edhe qaq për mu mjafton. Kësi çanta, kësi brende, Jo, për kundraze heq shumë më Po pengojnë. ti shoh edhe thojt i ki shumë të paritun me mos thojt, të tut. S'jam t'i ndreq mo. Okej. Ja, e kom lanë. Edhe në shfaqje bile e kom pas shumë si amvise, e kom lujt një grua amvise. Po edhe kështu s'po më pëlqen me ndreq. Çka mendon që janë do çika ose femna që a di kanë marak shumë çanta shtrejta, tesha shtrejta? Po, ajo është shija e njerit. Dikush i ka kosto marak. Bre, kosto bre, se shije po, kosto. Po, kosto, valloj, po qash, Ku qa mi me ba, ata, marrë, bre, ato ja kanë qitë rrethin. Terezin që thojmë. Ja kanë qitë Terezin, unë për vetis, S'po mujmë, ja, s'po unë du. jo, edhe mi pas, unë nuk e kisha ble, se për Se një me, kisha ble. më duket shpenzimi kot. Hej, sa por ja gjën mujt? Po qatë rrogën që e kam e Po, anqoj. qatë Bile jam kredi, Gjysën dhe mi merr gjysën mi bonka. merr bonka, gjysën kështu. Bo, Po jo, dalin dy. mirë. Bo, dalin dy. Po, domethënë, mëre, nuk është keq, nuk I është ki keq. ambiciet normale, të prekshme Po, kështu. normal. Garant gatun vet, ban punë të shtëpisë i E ban jo, vet. vet Ha? nuk gatuj. Prime, a? Ja, po menoj gatuj, po zanata. pritoj. Po, shumë. Pritoj Me shumë. hangër, po t'laj, thoj. Me hangër, me hangër, po, a me gatu pritoj. Priton. Pritoj, po. Okej. E për punë të shtëpisë jo, valla, i bëj. I ban, a? I bëj, i bëj. Do më thonë nuk, qashtu në pijame, pijame, që Pijame, pijame, gjama, Po i lanë, po mërë të gjë. po mëre, Po, pse mërë, jo. Pse jo. Qa kështë po Gres, mos t'ishe kon aktore, ose mos t'ishe kon që kjo që je. Me çka ishe mon një? Nëse Përveç si kësaj isha kon pune. aktore, gjithësysh isha bo mjeke. Mjeke, a? Po. Se e kom pas edhe pej mame që ka dasht shumë me më pas si doktoresh, po edhe kështu si profesion, E do. shumë e du, edhe më pëlqen shumë, edhe me siguri isha kon doktoresh. Edhe pse kam kohë hala, pse jo me regjistru. Qikare. Unë e gazetarin e kom kry, Po. aktrimin po, tash Po. edhe mjekësim pse jo. Ja nisë edhe me emision mu marrë. Po, Qysh po duket? Qysh të dok? Qysh Mirë, nishe? A ishe mirë lehtë? shumë, nuk ishe lehtë hiq, po u niva shumë mirë. A din, edhe eci emisioni begi shumë eci. Po u ndërprej për shkak se unë po tak nejna në punë me projekte në teatr, Vullneti pat puna nejna me televizion si analist në Klan, edhe ma ndej u ndërprej, po me kismet du me fillu prapë. Qysh i ki punë me Vullnetin mirë? Shumë mirë. Për me? Veç më ka mejtë hatri që s'ka ardhë në premier, po Vjen. vjen. Vjen në repriza. Vjen, po. Nuk jeni puth mo? Jo. Për me? Jo, Ah, okej, thash ta dim çto bini ta hekim që të vezvese. jo. Ta hekim që të vezvese. A kemi vazhdu prap me emision? Kismet po, po du me vazhdu diçka tjetër tash. Emisionin po, po diçka tjetër du me Vet? vazhdu. Vet. Okej. Po vet du me vazhdu diçka tjetër. I kam një 3-4 projekte që i kam në mene që du na mi realizu që tash para qershorit edhe korrikut. Okej. Edhe besoj shumë që kam mi realizu. Edhe mandej në shtator na presin festivale të ndryshme pej për shfaqjen, me dërgu në për festival, na kanë ftu shumë festivale, nuk po dina cilin me Ka me prek me shku, gisht, ka ka me me shku, edhe për një me na kanë ftu shumë, edhe kanë pa shfaqjen në Turqi, e kanë pa edhe në video, edhe më kanë shkru në për e-maila, edhe jam një shumë mirë, edhe besoj shumë që kemi me udhëtu edhe me shfaqje. Na ty, inshallah, somi në shfaqje në të venat botës, po edhe në qase jalin turk. Inshallah. Qase jalin turk janë dënë trend shumë të fort, i kanë Po. pas tashti. Shumë. A, i tranun, do më thonë, kështu. krejt, Shumë. I lujtën. Pse jo, pse I jo. lujtën. Shpresojmë që me të pa edhe në për seriale turke, edhe pse ju në projekt jashtë Ballkanit, jashtë Evropës, Pse jo, pse jo pse edhe jo, për te. do më pa thonë, tjetër, pa tjetër. Po, me kam tokë. Me kam tokë, gjithmonë, gjithmonë. Me kam tokë, të teja kafja në mëngjes me pi kafe në prapë, se a pajtohesh na çohemi shpesh pak si shpejt diqysh. Si Po të dhe, pak, e marrë me malin shpejt. Se për këtë ndodh që kjo? S'po di bre se jena të frustrum jena si popull. Reagojna si Reagojna, si qumështi jem shpejt. Po, gufi. lojna mi një herë edhe mandej veç shkojna tu tërhek, tu tërhek edhe hupme. Po. Kështu ma mirë ka dal, ka dal, e tu prek, tu prek, tu prek, tu prek, krejt sanat mrien. A jena punëtor kështu si popull? Kres, Jena punëtor, Jena punëtor, a? jena E ke punëtor. pak inatin kështu? Inatin e kena edhe suksesin s'ta falmi kurr, që to e kena. Se vetë ndodh që kjo për Gres. E, që kjo është edhe ma e rona, do me thonë që ndodhë sidomos të shqiptarët. Vim ta kqyrim shfaqjen, ta Edhe shohim to, shfaqjen. pasha një javë ditë. zotin, po bre, Ha? bravo të kofta, vjen ta kqyr shfaqjen, qëre, Ha? me synin kritik. Po bre. Hajde se po shkojna se, a din, te kritikojmë, nale, veç pa, Po po çka ka bo? diçka shumë e pas ke pru Turkin, Kosova, apo kupton, se nuk din çka më thonë tjetër Edhe ai sen. vetë s'ka bo që 8 vjet shfaqje. A më ai vetë që nashta s'son. s'ka, po jo, ai vetë nashta i shkriti ka me që aty, në Ferizaj, Tu marrë me thashetheme, tu pi kafe, rrugë Varoshit, a din nëpër kafe, tu marrë me njerëz nëpër kafe, edhe që aty ka metë dhe nuk ka diapazon pak ma gjanë. E çka bën ai? Ai kritikon një punë që ka po dikush me përkushtim, e ka po dikush me përkushtim, e që ka pos buxhet. Po, që ka pos buxhet, e që ka pos shumë sukses, a be din se nëse s'kish pos sukses, po ka një herë është mirë, se edhe antireklama është reklamë shumë e mirë. Edhe ka një herë është mirë. Përderisa flitet për ty, je shumë provokues, kështu që graj. Graj. A të pengojnë këto komente ka një herë që shajmë në shqiptarë? Kena marrë ka pak me shanë për komente. Po, mu më kanë sha shumë Shpëtim. Po, ti je ballafaqu edhe me këtë fenomen. Shumë. Sidomos me punën e ditëlindjes, se të bigut e shumë, do më thonë, kom pas komente edhe deksh ishalla, po kupton. Dhe në këtë pikë? No, deksh. Gabim. Paj. Po, çka mi u bo tash? Qysh jeni? Mirë. Qysh një është mirë me dek? Qysh një është mirë me... Jo, normalisht qysh një është mirë. Din mas pari me nën prind, familjen edhe normal që s'ni është mirë, po unë jam tip që i të e kaloj shumë shpejt edhe nuk kam pik problemi me ato komente. Përderisa ai ka vakt me shkru koment për ty, tash llogarite çka mundesh me priti pi ati. Unë e menoj që ai duhet me konë shumë kes me veten në vetë, dhe sa mbrin këtë pikë me tonë të deksh pa i bo, pa njoh, pa ataku. Po, pa njoh, pa më taku, kur po. Po, a din, ajo i keqti që e kanë këtu mrena. Ai dreqi. Nuk... Ai dreqi më Po, ai... Që u hi. Aty që u hi mrena, ajo është shumë problem. Në anën tjetër janë shumë populli mirë, dina me suportu, dina me duartrokit, dina me Dina me mikprit njerëz shumë. Me bo shumë punë të mëdha, shumë punë të mira. Shumë, dina, shumë pajtona. Dina mi prit njerëz shumë mirë. S'ka me neve të hujtë thojnë, o zot sa mirë na kanë prit në Kosovë, çfarë njerëz të mirë, a din? Edhe atje në Turqi, çfarë njerëz të mirë na i bëjshin koke, a din? Shumë njerëz të afër, shumë dashun, a din? Ama që inatin që e kena, me pas vish pak ma pak, nështë a ishmi kon popull shumë i mirë. Ama inatin e kena shumë të madh. Inatin e kena. Do më thonë inatin e kena ma të madh se veten. A ki janë në kështu Gles me martu me bo dasëm të madhe, me vesh fustanin e bardhë, me plot musafir, me plot njerëz. Martohet aktorja Ferizajt. Po, kam qef një dasëm, valla, me një. Ki qef, ha? 700 veta. 700 veta, o, de Gres, hajde. Ku do me bo mos pari, se s'ka as vendin e Nuk e di, veç e di që kam qef shumë e bo darsmën e madhe. Ki qef, ha? Shumë. Shumë, do më thonë, mu përmena e darsëm, jam 10 vjetë, kështu. Po, Çka do që shpenzojmë shumë në shqiptarë në dasma? Ku shumë shpenzojmë dasma? Po. Që ka dasëm 700 vetë, ty t'i hanë jep 4-5 mijë euro. Po, ma shumë bele. A, po dhe? Ma shumë, e këngëtari, ja, ne, jo, Po, dreqi i biri aty po. mandej. Po, një herë një të bre martohesh? Jo, valla, nuk dihet. Nuk dihet, jo, nuk i dihet. Veç kësaj pune kur nuk dihet. Amo me qef martohesh një herë një. E vërtet. Kështu që mos m'ja prish vetes qefin nëse i ki mundësit, pse jo? Pse jo? Kush të kish knu në dasëm sipas teje? Vallahi, plot. Plot. Një që e kish pri mandej tjertë normalisht, po dikush që i kish pri kështu asaj atmosferës. Vëllai, s'po di. Ferizaj, lokaliste, je ti thu, farë. Paj, jo, për këngëtar kështu s'e di valla. Plot ka, plot ka. Okej. Plot ka, nuk kam. Hajde inshallah. Kur e ke bo plan? Vitin e ardhshëm apo në qit verë? Jo, ta gjoj një herë. Ta gjoj, o ti djalë, ej, që më ngam. Dy SMS-a more, po nga artiste, rrogën e vet deri në pension. Aktore rezidente e teatrit. Po, edhe pak e ki në Turki nuk e shemo, o ti. Të të mira. Edhe pak nuk e shemo se në Turki. Gres, unë du me të falendru shumë. Edhe du me ta uru për shfaqjen që e ki bo, një shfaqje fantastike. Nuk kom mujt me ardhë me pa, po qa kom mujt me pa kështu në shkurta në për Tash maj e bim Prishtinë edhe vjen e sheh Prishtinë. Kam qef me ardhë në Ferizaj. A, në Ferizaj, okej, kur ta kam reprizën në Ferizaj. Nera ma molla, për po, pak ma larg. Po, e vërtet, e vërtet. Kështu që unë të uroj shumë edhe për shfaqjen, edhe për gjithçka në jetë që ke arritur dhe ke bo. T'i uroj të të mia ty dhe familjes tënde. Shumë faleminderit Shpëtim, faleminderit për ftesën edhe u kënaqa shumë. Edhe unë u kënaqa shumë që të pata sonte ty këtu, po besoj që na ke lënë energji të mirë që ka më na përcjell nja 2 javë që ka energji. Inshallah. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi me të pas sonte. Faleminderit, kënaqësi. Faleminderit shumë.